Në portin e Durrësit, gjatë periudhës shkurtëtor 2023, mësohet se janë përpunuar rreth 16.000 automjete. Sipas statistikave të publikuara nga Autoriteti Portual Durrës, nga muaj shkurt i këtij viti deri në muajin tetor, në terminalin e përpunimit të autokontenierve janë përpunuar mesatarisht deri në 1700 automjete gjatë një muaji. Fluksi më i madh i përpunimit të automjeteve është shënuar gjatë muajve kori-kusht, që përkon dhe me sezonin turistik. Porti Durrësit është porti më i madh në vend. Pranti, së fundmi ka pasur një progres të dukshëm si në infrastrukturë dhe në teknologji, duke e fituar gjithashtu dhe statusin e autoritetit portual si mjaft porte të vendeve të bashkimit europian,